Kjo banes në Ferizaj sot është përfshirë nga zjarri. Evakuimi i banorëve është bërë menjëherë dhe nuk ka pasur të lënduar. Banorët rrëfejnë momentin e shpërthimit të zjarrit. Po ishëm flet, unë isha me djolin e vogël edhe reja ishme qik, kurse shoqja edhe djoli madh e nkon punë. E kom një një zhurëm, kur e kom vrejt vish floka, vish shkon, e kish ka flu balkonin, i kom të rejt kërët këtë pi, i kom qitë për joshta, edhe zhore e ka bot vetën. Kalli vetë të në banisë. E ka në orkishike, më ka si dirë, sa ka mujtë është pale shkam gjetë, adi. Edhe, kër e kom qelë dirë, shkam e qelë këtë ishë mu shkëridori temë. Gjatë intervenimit në shuarje në zjarit, një zjarfekës ka pësuar lëndime të leta, kurse policia e ka konfirmuar incidentin e zjarit. Kemi bo intervenimit, evakuim ka posë, ja zakonisht mavë, me komplet ekipën, një zjarfiks është i lëndun pak. Sot rrëthurës 8.26, policia Renole Ferizajt ka pranuar një informat se në një rrugic në afërsit e rrugës 12 qëshuri, një banes në ndërtesën kolektive është kapluar nga zjarri. Ekipet e policis dhe zjarfiksit me njëherë kanë dollë në vendin e ngjarjes, ndërsa zjarfiksit kanë arritur që të lokalizojnë zjarrin. Ky është rasti i dytë që brenda 10 ditëve banesat kolektive në Ferizaj përfshihen nga zjarri.